Përshëndetje të dashur miq. Sot do të vazhdoj me ushtrimet e modulit 2 tek Workbook ose ndryshe plotëria e punës. Atëherë shohim që është ndarë në disa nëndarje, pra 2A, 2B, 2C, D dhe 2G. Sot do të vazhdoj me 2an. Atëherë tek këto ushtrime, pra më tepër kemi një rikujtim të fjalorit në lidhje me pjesët e marra. Më duhet ta ritheksoj për të disatën herë që duhet patjetër të punoni mirë me shqiptimin e fjalëve të reja, ti shënoni, ti mësoni pse jo ti përdorni edhe në përfjali, sepse krahas gramatikës pra duhet pasuruar edhe fjalori për të vetmin arsye që në momentet caktuara të mos mendohesh se çfarë i thon kësaj fjale apo asaj fjale, pra duhet patjetër që të pajiseni me sa më shumë fjalor që të keni mundësi. Pra duhet punoni. Atëherë ushtrimi thot: use 6 of the words below to complete the sentences. Përdorni 6 nga fjalët e mëposhtme për të plotësuar fjalitë. Hurricane, hurricane, uragan, stuhi e madhe. Earthquake, earthquake, tërmet. Drought, drought, thatësira, pra kur periudha pa shi. Eruption, eruption, shpërthim, bëhet fjalë për volcanic eruption, pra për shpërthimet vulkanike. Tornado, tornado, tornado. Avalanche, avalanche, orteku i dëborës. Flood, flood, përmbytja, përmbytje masive nga uji, pra. Lightning, lightning, është rufeja se vetëtimat. Tsunami, pra kjo është një fjalë që kemi huazuar dhe ne, pra tsunami. Stuhi detare, po themi, uragan detar. Okej, vazhdojmë me fjalën e parë. We saw the in the sky before we heard the thunder. Ne e pam në qiell para se të dëgjonim bubullimin. So, what did we see in the sky? Hurricane, earthquake, drought, eruption, tornado, avalanche, flood, lightning, or the tsunami? Of course that we saw the lightning in the sky before we heard the thunder. Pra ne pam vetëtimin në qiell para se të dëgjonim bubullimin, pra zhurmën e madhe. The river broke its banks. Atëherë, kjo shprehja break its banks do thot del nga shtrati, pra lumi del nga shtrati. Por këtu është në past tense, në kohën e shkuar. Pse? Nga e kuptoj këtë? Sepse kemi foljen break, broke. Dakord? Pra kemi foljen në kolonën e dytë. Break është një folje e parregullt. Kemi thënë pra që koha e shkuar pas simple tense ka dy grupe foljesh, regular verbs and irregular verbs. Pra foljet e rregullta dhe foljet të parregullta. Foljet e rregullta marrin prapashtesën ed ose ed në fund, ndërsa foljet e parregullta ndryshojnë komplet formën dhe break është pikërisht një prej këtyre foljeve të parregullta, pra break, broke, broken. Në past tense pra na duhet broke. So the river broke its banks and caused what? Pra lumi doli nga shtrati dhe shkaktoi çfarë? Normally, when the river breaks its banks, it causes a flood. Por normalisht kur lumi del nga shtrati, çfarë shkakton? Përmbytje. So, the river broke its banks and caused a flood. Lumi doli nga shtrati dhe shkaktoi përmbytje. 3 alpine skiers were injured in a yesterday. So, 3 alpine skiers, 3 skiator alpin u dëmtuan në çfarë? Dje. U dëmtuan, normally skiers so if you want to ski, you have to find snow. But snow, there are a lot of moments where snow gets really dangerous. So, ski, snow, avalanche. Pra normalisht, ata që bëjnë që merren me ski, duhet gjejnë dëborë, dhe dëbora jo në pak raste është shumë e rrezikshme. Pra kemi fjalët skiator, kemi fjalën ortek dëbore. So 3 alpine skiers were injured in what? In an avalanche yesterday. 3 skiator u dëmtuan në një ortek dëbore dje. All the plants are dying because of the... Të gjitha bimët janë duke u tharë për shkak të
So I guess this is really easy. If you know the meaning of all these words here, this is pretty easy to be found. So, all the plants are dying because of drought. Të gjithë bimët po thahen për shkak të thatësirës. Several buildings collapsed during the Pra disa ndërtesa u dëmtuan ose u rrëzuan, u rrafshuan gjatë. So buildings are normally very solid structures, very well-built structures, but there is something that causes them to collapse. Pra ndërtesat normalisht janë struktura me një qëndrueshmëri goxha të lartë, por ekziston një faktor I cili I rrafshon ose I dëmton jashtëmase. And we all know that that is the earthquake. So, several buildings were or collapsed during the earthquake. Disa ndërtesa u dëmtuan ose u rrëzuan gjatë tërmetit. And the last sentence is, the hapësirë covered the island in water. So, what covered the island in water? Pra, hapësirë e mbuloi ishullin në ujë. We know that a very big wave of water is called a tsunami. Pra ne e dim që një dallgë e madhe uji quhet tsunami. So, the tsunami covered the island in water. The tsunami covered the island in water. Tsunami pra e mbuloi ishullin me ujë. Match the words to form collocations. Atëherë këtu thjesht na duhet që të lidhim fjalët. Të parën e ka bërë vet libri, pra lightning strike. Lightning strike, pra goditja nga rufeja. Now we have the words world, forest, mountain, ranger and lightning. World do thot bot ose bota, forest pylli, mountain mali, ranger rojtar, lightning rufe. Tani tek shkronjat road rrugë, ranger rojtar, bold rufe ose vetëtima e dritës, record rekord and station stacion. So, world record. If you remember from the parts, this is world record. Pra nëse ju kujtohet nga pjesët, pra kjo është rekord botëror. We say world record. Rekord botëror. Forest. Forest ranger. Forest ranger. Që e kemi marrë tek pjesa rojtar pylli. Mountain. Mountain road. Mountain road. Rrugë mali. Then we have ranger. Ranger station. Ranger station, që është stacion rojesh. And the last one is lightning bolt. Dhe e fundit është lightning bolt, pra goditja nga rufeja ose vetëtima e rufes. Okay, this is something very interesting, and I guess that everybody needs this one to make a refresh of the memory. Pra kjo është një diçka interesante sepse duhet të gjithëve për t'i bërë një rifreskim kujtesës. So, label the parts of the body. Label the parts of the body. Emërtoni pjesët e trupit. Now, let's begin from the first one. We can see the arrow which goes into the eyebrow. So we can see that here it is the eyebrow. Eyebrow. Eyebrow, vetula. Then the second one is finger. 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 Gishti I dorës. The third one, it goes at the toe. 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 Gishti I madh I këmbës. Number 4, we have head. Head. Koka. Number 5, we have shoulder. Shoulder. Shoulder është shpatula. Number 6 is chest. Chest. Kraharori, pra, chest. Then number 7 is stomach. Stomach. Stomach is, pra, është stomaku. Number 8 is wrist. Wrist. Wrist përkthehet kyçi I dorës.
Number 9 is leg. Leg. Leg do thot e tër këmba. Number 10 is ankle. Ankle. Ankle përkthehet kyçi I këmbës. Ti bëjmë dhe një përsëritje. Eyebrow. Eyebrow. Vetulla. Finger. Finger. Gishti I dorës. Toe. Toe. Gishti I madh I këmbës. Head. Head. Koka. Shoulder. Shoulder. Shpatula. Chest. Chest. Krahërori. Stomach. Stomach. Stomaku. Wrist. Wrist. Kyçi I dorës. Leg. Leg. Komplet këmba. Pra tër këmba. Ankle. Ankle. Kyçi I këmbës. Now we are going to continue with another exercise which says fill in the verb in the correct form. Tani do të plotësojmë një ushtrim tjetër I cili thot mbushni hapësirat boshe me foljet në formën e duhur. Now, which are the verbs? The verbs are burn. Burn. Pra cilat janë foljet? Burn, djeg. Pull. Pull, tërheq. Twist. Twist, ndrydh ose përdredh. Cut. Cut. Press, për shembull press me thik. Bruise. Bruise, nxi. Hit. Hit, godas. Sprain. Sprain, ndrydh. Besoj që ju kujtohet, pra patëm një mësim, mësimi 142 apo 143, pra në lidhje me problemet shëndetësore dhe aty janë përdorur pra këtë folje. So, Rob, hapësir, his finger while he was using a knife. Knife përkthehet thika. So, when we see the words finger, knife, then we imagine the word or the verb cut. Pra kur shohim fjalën finger, gishti dhe knife, thika, atëherë na vjen ndërmend fjala cut, pra pres gishtin me thik. So, Rob cut his finger while he was using a knife. Rob cut his finger while he was using a knife. Robi preu gishtin e tij ndërsa ishte duke përdorur një thik. Jane, hapësir, her head when she fell on the floor. Jane, pra, hapësir, kokën e saj kur ra në dyshëme. Okay, the expression is hit. Hit her head. Jane hit her head when she fell on the floor. Jane hit her head when she fell on the floor. Fran, hapësir, her hand while she was lighting a fire. Pra Fran, hapësir, dorën e saj ndërsa ishte duke ndezur një zjarr. So what happens to us when we are not careful while we are lighting a fire? Pra çfarë na ndodh ne kur nuk jemi të kujdesshëm në kohën kur ndezim një zjarr? Atëherë normalisht mund të djegim dorën. So Fran burned her hand while she was lighting a fire. So as we can see, the word or the verb burn has two ways in the past. So burnt and burned. So pra kemi, sikur se vëmre, pra kjo folje ka dy mënyra që shkruhet në kohën e shkuar, për burned dhe burned. So Fran burned her hand while she was lighting a fire. Fran dogji dorën e saj ndërsa ishte duke ndezur zjarrin. Akim his eye in a karate competition. Pra Akim hapësir syrin e tij në një konkurs karateje ose në një garë karateje. So we know or we have already mentioned this expression, pra tashme kemi përmendur këtë shprehje dhe është bruise. Akim bruised his eye in a karate competition. Akim bruised his eye in a karate competition. Akim e nxiu syrin e tij në një garë karateje. James his foot on a piece of glass.
James hapësir his foot on a piece of glass. Atëherë James këmbën e tij në një copë xhami. When we say foot, okay, and a piece of glass, we again imagine of the verb cut. Pra kur përmendim fjalën këmba, gjithashtu një copë xhami, atëherë automatikisht na vjen ndërmend sërish fjala cut, pra pres. So James cut his foot on a piece of glass. James preu këmbën e tij ose çau këmbën e tij në një copë xhami. Ken his wrist while he was playing volleyball. Ken his wrist while he was playing volleyball. In this case, we have to remember, what do we need to say in this case? Twist his wrist or sprain his wrist? Pra në këtë rast do të duhet që të mbajmë mend. Pra nëse keni punuar video ose mësimet e mëparshme, atëherë pra nuk do të keni dilemën, pra është twist his wrist apo sprain his wrist, sepse normalisht ne e dimë që është sprain his wrist. Pra shpreha është sprain wrist, ndrydh kyçin e dorës. Ken sprained his wrist while he was playing volleyball. Pra Ken ndrydhi kyçin e tij të dorës ndërsa ai ishte duke luajtur volleyball. Jake his ankle while he was playing basketball. Jake hapësir kyçin e këmbës ndërsa ishte duke luajtur basketball. Në këtë rast, ne nuk kemi më mundësi zgjedhje pra midis twist dhe sprain, kështu që normalisht mbetet twist. Jake twisted his ankle while he was playing basketball. Pra Jake ndrydhi kyçin e këmbës ndërsa ishte duke luajtur basketball. Harry pulled a muscle as he was picking up a heavy box. Harry pulled a muscle as he was picking up a heavy box. Pra Harry këputi një muskull ose këputi tendinat e muskujve ndërsa po ngrinte një kuti të rëndë. Okej, vazhdojmë me ushtrimin tjetër. Complete the sentences with. Plotësoni fjalit me. We have the words, pra kemi fjalët bandage, bandage që është fasho ose dhe logoplasti, pack, paketoj, cream, kremi ose kremi, bëhet fjalë për këto kremrat për ilaçe pra. Dressing, edhe këtu bëhet fjalë për melhem ose për ilaçet që i vendosim si për plagëve. X-ray, rrezet X ose radiografia, and cast, alqia. Okay, let's continue with the sentences. Bob cut his toe, so he put a on it. Pra, Bob preu gishtin në math të këmbës, kështu që ai vendosi çfarë mbi të. Normally, when we cut our toes or our fingers, we use a bandage. So, Bob cut his toe, so he put a bandage on it. Pra, Bobi preu gishtin në math të këmbës, kështu që i vuri fasho sipër ose leukoplast. He twisted his ankle, so he put an ice on it. Ice what? We have the expression put an ice pack. Pra kemi shprehjen vendosi një qese me akull. So he twisted his ankle, so he put an ice pack on it. Ai ndrydhi kyçin e këmbës, kështu që i vuri një pako me akull mbi të. Jane put a on the wound. Jane vendosi çfarë mbi plag. We have the word dressing. Dressing, pra I vendosi një melhem të veçantë, një ilaç të veçantë. So Jane put a dressing on the wound. Jane put a dressing on the wound. Jane vendosi një ilaç mbi plag. Doctors asked for to see which bones were broken. Doktorët kërkuan për çfarë? Për të parë se cilat kocka ishin thyer. So, what do we do when we have broken bones? We normally have an X-ray. Pra, çfarë bëjmë kur kemi kocka të thyera? Shkojmë dhe bëjmë rrezet X pra radiografin. So, doctors asked for an X-ray to see which bones were broken. Doctors asked for an X-ray to see which bones were broken. Doktorët kërkuan për radiografin pra për të parë se cilat prej kockave ishin të thyera. The doctors asked Jenny to wear what? A plaster
Doktorët I kërkuan Jenit që të vendoste allëqi. So the word plaster cast do thot allëqi. So the doctors asked Jenny to wear a plaster cast. Doktorët I kërkuan Jenit që të vendoste allëqi. When Bob burned his hand, he put some cream on it. When Bob burned his hand, he put some cream on it. Kur Bobi dogji dorën e tij, ai vendosi pak krem mbi të. Atëherë vazhdojmë me ushtrimin tjetër I cili thot: Fill in the verb in the correct form. Mbushni hapësirat boshe me foljen në formën e duhur. We have the verb survive. Kemi foljen survive. Survive, mbijetoj. Knock. Knock, godas, por në qoftë se bashkoj me fjalën unconscious, sikur se kemi marrë tek pjesa, knock unconscious do thot të lësh dikë pa ndjenja. Occur. Occur, ndodh. Lose. Lose, humb. Cool off. Cool off, freskohem. Burn off. Burn off, djeg. Okay, so Jim went for a swim to hapësir after a day in the sun. Jim went for a swim. Jim shkoi për të notuar hapësir pas një dite në diell, pra after a day in the sun. So normally when we stay for a long time in the sun we get very hot. And what do we need to do? We need to cool off. Pra normalisht pas një dite të nxehtë, pas një qëndrimi të gjatë në diell, ne na duhet të freskohemi. So Jim went for a swim to cool off after a day in the sun. A woman in the mountains for 7 days without food or water. Një grua hapësir në male për 7 ditë pa ushqim dhe pa ujë. We took the word survive. So in this case, when we listen to a story for a human being getting lost in mountains or in the forest and surviving for days without food and water, so we use the word survive. Pra normalisht kur kemi raste që dëgjojmë tregime apo histori për njerëz që humbin në male apo në pyje, ne përdorim fjalën pra survive, që kanë mbijetuar për ditë të tëra pa ushqim dhe pa ujë. So, a woman survived in the mountains for 7 days without food or water. Një grua mbijetoi në male për 7 ditë pa ushqim dhe pa ujë. When the lightning struck him, it hapësir all his hair. Kur rrufeja e goditje të, ç'bëri? I dogji të gjitha flokët. So when the lightning struck him, it burned off all his hair. Pra dhe njëherë, kur rrufeja e goditi, I dogji të gjitha flokët. During the hurricane, a piece of wood hit him on the head and hapësir him unconscious. Pra gjatë stuhisë së madhe, një copë druri e goditi në kokë dhe e la pa ndjenja. Pra sikur se thamë në fillim, ne kemi shprehjen ose kemi foljen knock, që në qoftë se do të ishte vetëm si folje, atëherë kemi knock, trokas, për shembull. Knock, trokas. Pra në qoftë se qëndron vetëm, është knock, trokas. Por kur bashkohet me unconscious, atëherë do thot lë pa ndjenja. Knock unconscious. So during the hurricane, a piece of wood hit him on the head and knocked him unconscious. Gjatë uraganit ose gjatë stuhis, një copë druri goditi në kokë dhe e la pa ndjenja. The man, his foot when his house collapsed on him. The man, burri, hapësir, këmbën e tij kur shtëpia u shëmb mbi të. Atëherë çfarë bëri burri? Lost. Pra humbi. The man lost his foot when his house collapsed on him. Burri humbi këmbën e tij kur shtëpia e zuri poshtë, u shëmb mbi të. And the last one is occurred, që do thotë ndodh. The earthquake occurred when everyone was sleeping. The earthquake occurred when everyone was sleeping. Pra tërmeti ndodhi kur të gjithë ishin duke fjetur. Pra është në past simple tense, në kohën e shkuar. And the last exercise for today is about
Jenny who had an accident. Dhe ushtrimi I fundit për sot është për Jenin, e cila pësoi një aksident dje. Use these words to write about what happened. Përdorni këto fjalë për të shkruar se çfarë ndodhi. So we have the words cycling in the park. Cycling in the park. Pra kemi këto fjalë. Cycling in the park ishte duke I dhënë biçikletës në park. Fell, u rrëzua. Twisted ankle, ndrydhi kyçin e këmbës. Cut leg, çau këmbën. Hospital, spital. Clean wound, pastroj plagën. Put dressing on it, I vendosi ilaç. Have an X-ray, bën radiografin. And rest it, pra e shplodh këmbën, ose atë që ke dëmtuar, pra. So what are you going to do? You are going to use these words to recreate the story of Jenny's accident. Pra çfarë do të bëni si detyrë shtëpie, pra? Të përdorni këto fjalë duke rikrijuar aksidentin që pësoi Jenny, ndërsa ishte duke I dhënë biçikletës në park, pra. You must use the past simple and the past continuous. Pra çfarë do të keni parasysh, çfarë do të keni në mendje? Do të keni parasysh që të përdorni me kujdes pra past simple, kohën e shkuar të thjesht, and past continuous, kohën e shkuar të vazhduar. Ju pra do të përpiqeni të bëni të shkruani pra sipas mënyrës tuaj, ashtu si ju mund ta bëni këtë ushtrim. Pra me pak fjalë, me aq sa mundeni, por kujdes, do të ishte mirë që të rikujtoni edhe një herë kohët pra past simple tense and past continuous, pra ato që shprehin dhe ato që pra si formohen dhe ato që shprehin, dhe do ta keni shumë thjesht, pra duke mësuar mënyrën se si funksionon gramatika, duke mësuar dhe fjalorin e ri, atëherë do ta keni shumë thjesht që të tregoni ose të rikrijoni një histori në kohën e shkuar. Atëherë ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjohemi në videon tjetër mësimore.